Nga Vatikani vin lajme as pak të mira për Dardanin. Edhe Papa i ri Leone nuk do ta njohi pavarësinë. Njihet pavarësia e Tajvanit vetëm nga 14 shtete edhe nga Vatikani. Por jo, vendi i shenjtë i kishës së zonjës së Këshillit të Mirë e para në Europë në vitin 1260, pikërisht në Dardani dhe Prishtinë. A ka ardhur ora që gjithë intelektualet, historianët, diplomatët, politikanët shqiptarë, shoqëria civile t'i bën një letër të hapur Vatikanit dhe t'i kërkojnë një shpjegim? Unë them se po. Duhet ta fillojnë. Akademia e Shkencave. Pse hesht? Duhet artikuluar, duhet kërkuar dhe të paktën duhet bërë qartë para botës se kush jemi ne dhe të marrin një përgjigje, qoftë edhe me heshtjen e tyre do të ishte mjaft pozitive.